Autoritetet shëndetësore në Vlorë kanë përcjellë Institutit të Shëndetit Publik mostrat e analizave të tre personave që kanë shfaqur shenja klinike të ngjashme me ato të koronavirusit. Drejtori i kujdesit shëndetësor Kujtim Llapi është shprehur se më herët janë përcjellur edhe tre mostra të tjera të cilat kanë rezultuar negative. Janë marrë 6 mostra, 3 nga të cilat janë çuar dhe kanë dalë negative dhe 3 sot kanë mbritur në institut dhe shpresojmë dhe mendojmë që edhe këto do të dalin negative. Deri tani nuk ka pasur asnjë problem. Në të gjitha pikat e hyrjes kalimit, siç dhe ju vetë i monitoroni dhe i shikoni për herë, janë personelet mjekësore, janë uniformat dhe masat përkatëse. Duke filluar që nga porti Vlorës, porti Sarandës, Treurat, Qavot dhe pika kalimit kufitar Kakavi. Personat e dyshuar janë paraqitur me temperaturë të lartë në pikat e kalimit kufitar, ndërsa pritet të verifikohen nëse janë të prekur apo jo nga virusi COVID-19. Ndërkohë, Ministria e Shëndetësisë ka deklaruar se janë 36 raste të testuara deri në këto momente, të cilat kanë rezultuar negative. Nga ana tjetër, si pasojë e frikës nga koronavirusi, ka rënë fluksi lëvizjeve të qytetarëve në pikën kufitare të Kapshticës. Këto ditë kemi patur një fluks në rënje të lëvizjes të gjithë emigrantëve apo të huajve që hynë dhe dalin në territorin tonë. Si në yri dhe në dalje kemi fluks në rënje. Autoritetet shëndetësore kanë rritur kontrolet në këtë pikë kufitare si dhe atë të Qafthanës.